Unë gjendëm te Bajram Aliu në Ferizaj. Ka shprej dëshiren, zotri Bajrami, mi a bon një qizim. Faleminderit shumë, respekt. Faleminderit shumë edhe për juve. Gjithashtu dëshiroj me përfshi këtu emrin tim personal, unë që unë Femi Gërbeshi, ve pe komunës Prishtinës. Edhe për dëshirën e Batës Bajram, kam dëshirë mi a bon një qizim ashtu që është dyje, ku mundu sa ma mirë. Po jo me të pru, faleminderit shumë. Faleminderit edhe për te e gjishtat lumën të vinë. Pas me ju. Kopje profi. DJ. Shumë primi rol. Për bes, mësë me kanë, perfekt nuk i bi. Këmë që duke. Njështë atë këmë që edhe ty. Javlen mirat i bi. Në të avullë dhe shprejnë.